Përshëndetje gjithve, unë jam Sona dhe jemi ndjekur bashk me gjithë këto ditë me rutinën time të stërvitjes. Shpresoj t'ja keni kaluar shumë mirë gjatë gjithë këtyre ditëve. Sot do vazhdojmë me një nxemje të përgjithshme dhe kemi pak ushtrime ndryshe nga herët tjera. Do rrisim pak ngarkesën dhe intensitetin. Do shikojmë gjithmonë teknikën siç e kemi thënë dhe mundohemi t'i bëjmë ushtrimet sa më saktë që të mos dëmtohemi. Bëhemi gati dhe vazhdojmë pak me nxemjen. Ok, ana tjetër, kemi thënë nga 20 sekonda, zgjasim pak muskujt, të krijojmë një zgjatje dhe një nxemje të vogël, para, brapa, vazhdojmë pak majtas zgjatas, ok, vazhdojmë ngrojmë pak kratë, kalojmë brapa. Zgjatemi pak majtas zgjatës. Ngrohim mesin. Zgjasim kratë. Rotullojmë mesin. Ana tjetër. Ok, zgjatemi pak para, kemi thënë gjunjët janë të përthyrë, mesi drejt, gjoksi lartë, kemi 20 përsëritje, të ngrohemi pak mirë. Ok, në regull, gjas kofshëm mbrapa. Shumë mirë, një tërheqje të vogël për kuadricepsin, pjesa e kofshës para. Për të gjitha ato që nuk i kuptojnë shumë mirë termat. Vazhdojmë anën tjetër. Ok, shumë mirë. Unë sugjeroj që nxemjen ta bëjmë gjithmonë me pak jumping jacks ose litar. Në rastin tonë, sot ushtrimet do i bëjmë, do fusim pak litarin dhe për gjitha ato që nuk kanë litar në shtëpi, do e improvizojmë. Televizja është në këtë formë, mundohemi që të vizim të kyçet dhe kërcejmë një kohësisht. Mundohemi si fillim të bëjmë 3 deri në 5 minuta, që të ngrohtemi mirë. Ok, jepi. Mundohemi të mbajmë një ritëm. Bëjmë një djegë tek pulpat, pjesa e kopshës mbrapa. Ndjejmë që shtohen dhe rajet e zemrës, por që mundohemi që të kontrollojmë frymarrjen dhe ta bëjmë sa më të rregullt sipas lëvizjes. Okej, shumë mirë. Qetësohemi, mbushemi me frymë, zgjatemi pak poshtë. Okej, bëhemi gati për ushtrimet. Dhe ju duhet një tapet, unë përmarë tapetin tim që kam këtu. Ndërkohë ju për gjithë që nuk keni tapet palestre, mund të përdor një tapetin që ju ndodhet në shtëpi. Mi afton që të jetë pak zone butë që mësë të vrisni gjunjët për gjitha ushtrimet në vazhdim. Okej. Shumë mirë, ushtrimi parë është zgjatje para. Do ngrofemi pak, sepse në program sot kemi pak push-ups për gjitha të që nuk e din është pomba. Por ne do i bëjmë në një version të moderuar, që do të thotë pak më të letë. Si që jemi këtu drejt, zgjatemi para, shtrihemi komplet drejt, relaksohemi, më pas, zgjatemi prapë mbrapa. Kjo është, si që thash, një nxemje për ushtrimet në vazhdim. Kemi 10 të tilla. Okej, unë i mbarova fëmijët. Bëhemi gati për push-ups. Shkojmë para. Në pozicionin që jemi, mundohemi të shkëpusim pak duart nga toka dhe këmbët gjithashtu. Si që jemi këtu, shtym lartë,
kontraktojmë shpinën, e mbledhim barkun, nuk e rëndojmë, shtym. Edhe për ato që nuk e bëjmë dot si ushtrim të, mbledhim gjunjët, bëjmë të njëjtën gjë. Shpina vjen drejt, siç e shohim. Qoftë si qëndron lart. Okej. Shumë mirë, unë mbarova fëmijat. Bëhemi gati për ushtrimin e dytë. Ushtrimi i dytë është bicycle crunch. Siç jemi në pozicionin shtrir, ngrem pak qafën, duart i vendosim mbrapa dhe mundohemi me bryt prekim gjunjat. Prekim pak në tokë. Ky është versioni për fillestarët. Nëse duam të arrisim pak nga kesën, japim pak më shumë. Shtojmë ritmin. Okej. Okay. Mbaruan dhe këto. Kalojmë në squat. Kemi thënë, pozicion i këmbëve është ja për anash. Ulemi poshtë, gjoksi lartë. Shpina drejtë. Okej. Okay. Kemi 15. Në qënë se u ambientuam me ushtrimet, do vazhdojmë. Do bëjmë 4 raunde të tilla që do të thotë do i përsërisim 4 herë. Do vazhdojmë me push-ups. Do bëjmë 5. Tu. Pastaj kalojmë në bicycle crunch. 10 për njëra anë, 10 për tjetrën. Dhe pastaj kemi air squat. Ulemi. Okej. Okay. Shumë mirë. Këto janë të treja ushtrimet. Do bëjmë 4 përsëritje për secilën nga këto. 5-10, 15. Mundohemi të qetësohemi. Edhe momentin që mbarojmë, fillojmë pak me stretchingun. Siç jemi këtu, zgjatemi lart. Lirojmë mesin. Zjatemi mbrapa. Zjatemi nga e majta. Ana tjetër. Okej, si qemi këtu zjasim pak këmbën e majtë. Okej. Palosemi para. Ndrojmë anën. Shumë mirë, zgjasim pak. Gjoksim brapa. Okej, okay, goca, kjo ishte seansa për sot. Urojt ju këtë pëlqyer dhe tjeni lodhur pak. Shifemi në seancat e radhës. Miropafshim.